Maqedonia e Veriut nuk duhet të dëmtohet vetëm sepse disa vende të Bashkimit Evropian kanë probleme me Shqiprinë. Ky është paralajmërimi që Komisioneri Evropian për Zgjerim Johannesan bëri këtë të premte në një intervistë për gazetën austriake Wiener Zeitung. Sipas Komisionerit Han, në rastin e Shqipërisë, ndryshe nga vlerësimet për Maqedoninë e Veriut, ka më shumë kritika për shkak të situatës politike. Unë jam shumë pozitiv për Maqedoninë e Veriut dhe gjithashtu shpresoj që Shqipëria të marrë dritën e gjelbër. Por, gjendjen e Shqipërisë e ka rënduar negativisht situata brendshme politike dhe konflikti qeveri-opozit. I pyetur nëse Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do të duhet të ndahen në vendimarrjen për çeljen e negociatave për antarësim, Komisioneri për Zgjerim tha se kjo duhet të ndodhë pasi përparimi i çdo vendi është i ndryshëm. Teorikisht, kjo është e mundur dhe në përputhje me qasjen strategjike të negociatave të pranimit, në mënyrë që vendet antare të gjykohen në bazë të progresit individual që kanë bërë, por sigurisht do të ishte më mirë të kishim një sinjal pozitiv për të gjithë rajonin. Komisioneri për Zgjerim thekson se për secilin vend, hapja e negociatave nuk do të fillojë më njëherë dhe procesi do të zgjasë me vita.